pe ce ocupia? Hei... Këto janë fotografit që unë i kam sjell vetë. Ja sola vllajt madh që kur vi momenti që të flas për jetën time, kisha foto që do dilnin në ekran. Jam fëmija i Rita Latit, aktores në atë kohë të estradës së shtetit, estradës Tiranës, dhe i Kristo Latit. Dhe Rita ime ka qenë në presionin e parajgjykimeve gjithë jetën, derisa njofti babin tim. Dhe ai e njohu Ritën time dhe e pa që Rita ime nuk ishte fare ashtu si parajgjykohej dhe u martuan me dashuri e deshën njëri tjetrin. Një fëmijë që jam rritur me nënën artiste që e donin gjithë dhe ndalonin në rrugë t'i merrnin autografe dhe paralel nga ana tjetër në shtëpi ishte shumë ulërima, shumë sherrë dhe dhunë dhe gjaku mamit në përmure. Babi im, kur ka qenë 19 vjeç, është hedhur nga shkëmbitë dhe rëmijët në detë. Dhe aty ku është hedhur, ka pasur shkëmbi në New York, ka qenë cekë dhe i matë është përplasur me kokë. Atëherë s'ka pas aparatura, gjëra që të shifnin që ti mati kishte plasur një venë në trup. Dhe me kalimin e viteve, ajo vena ju mblodh, ju mblodh, ju mblodh. Ju bët tumor. Tumori në kokë e bët agresiv pa kontrol. Mami ka qenë në Amerikë në 95-ën për xhirimet e filmit. Edhe vjen në Amerikë si një video për të lidhur me televizorin që shifje videokasetat. Dhe kemi qenë në shtëpi gjyshja mamit. Tezja ime, unë kur kam qenë e vogël, ulesha këm krysh një metër larg nga televizori dhe vija e shifja kështu. I rria televizorit afër në tokë. Dhe mbaj mend, babit nuk po punonte, mbaj mend, ai tentonte dhe mbaj mend, kam shku këmbadorazi. Dhe i thash, o bab, a mos duhet shtypësh këtë? Dhe mbaj mend, ka ngrit ajo dhe duar që dhe më ka plas në tokë, cepin tjetër. Soba, ullën divan, edhe nuk kom djeva. Nuk rove, nuk doli kokën loti, nuk kom djeva, thjesht kisha ngrirë. Nuk reagoj asë një. Se kishe frikë. Rita ime kuptoj që kishte arë një masë e zduroj masë, sepse kur unë dëgjoja zilën e bicikletës të babit që vinte, mblidhe arushat e mi dhe futesha poshtë krevatit. Edhe nëna ime tha aty stop, kjo s'është jetë, në djallë shkofte gjitha. Dhe ka duruar vetëm për arsye të opinionit, nëna ime ka duruar i bashkëtesën. Kauza ime është i kujtoj të gjitha grave, qohë grua hik, mere fëmi përdore se fëmija do të rritet, fëmija do të bëhet grua, fëmija do të bëhet burë, fëmija do të bëhet kra, do të bëhet mali, ku ti do mbështesë është kokë. Kjo ka qënë viti që më jam dhe mami me babi, jam dhe mami tuk e qeshu. Që babi mos talinin vetëm të pleqëronte, se nuk e dini sa do e kishte jetëm, e njohën me një nuse, me një shkodrane, me të cilin bëri dhe një djalë, që është vllai im nga babi.
Vllai im është 10 vjet i vogël zon. Mbaj vend babi që mund të afrohesha me të, masi të të shkolla, ty të ajo borri. Ma ka sjell dhja dy herë ku ishte i vogël fare, eri, se kish pësu me hevë, ma sjell të që ta shifja, që aje ditë për fundimin e ti, aje ditë rita ibe, të da e ti, nuk do jenë më. Shë që ma të do kemë, da i mua do ketë. Mërvesh nga interneti, kërë këto, mi baron gjitha këto. Bën shumë për mua, tret natës i bi telefonit ati më vjen direkt të për shpis, për që është shumë i gjithë shumë. Bën shumë për mua, shumë. Ka i se su vojnë që me farë, është akrep në horoskop se duaj do, që të bojnë. Patës bëj do të kjo është gjitha.